Me qëllim për ballimin e përmbytjeve dhe rreshjeve në bashkinë e Pogradecit, po punohet intensivisht për pastrimin e kanaleve kullues. Parandalimi i përmbytjeve është një nga synimet kryesore të bashkisë në mënyrë që mos të shkaktohen dëme bujqësore për gjatë këtij sezoni. Bashkia bën me dije se pasi u pastruan kanalet kulluese në njësinë administrative Buçimas, puna po vazhdon në një tjetër njësi administrative për pastrimin e kanaleve kullues që prekin zonat e Buqezës dhe të Linit. Angazhimi dhe puna do të vazhdojë deri në rehabilitimin e plotë të kanaleve, jo vetëm për të parandaluar përmbytjet, por këto kanale do shërbejnë edhe për gjatë sezonit veror për vaditje në gjithë territorin e bashkisë dhe njësisë administrative të Udënishtit, duke garantuar siguri dhe cilësi të prodhimeve bujqësore dhe investimeve të fermerëve.